Jori Shtadzan, ish-banorja e shtëpisë VIP, publikon foton që i habiti të gjithë. Ish-banorja Big Brother VIP, Jori Delli, është shumë aktive në rrjetet sociale ku ndan me ndjekësit momente të ndryshme nga përditshmëria. Së fundmi ajo ka postuar në Insta Story një foto ku shfaqet duke bërë masazh barku, por fansat nuk e kanë kuptuar dhe mendojnë se është Shtadzan. Një ndjekëse i ka shkruar me mesazh dhe pyet: "A je Shtadzan? Je duke bërë ekografin?" Modeli i njohur i ka kthyer përgjigjen epike: "Po, të frymën së shenjtë." Kujtojmë se Jori u bë shumë e njohur për publikun shqiptar pasi u bë pjesë edicionit të dytë të Big Brother VIP. Përveç bukurisë, ajo fitoi edhe zemrën e publikut me thjeshtësinë dhe cilëtërsinë e saj.